Bro, i çaj në tualet. Të shpjegoj që. Ja shpjegu, ja shpjegu. Është nominimi, do bëj... Do me ngel. Mora veç me thonë. E bisedum me Angelon ke... Po qa tha tha sekundo, po nuk ishte u shëtim të zanë. Spiun këti, I mori organi, dje ja fshej dje. Po, E, po qa tha që zi, se i tha spiun këti, Edi Riku, as si tash fare unë Eriku. I tha spiun, Ky Edi ce më shpurnove, kopje pa lidhje. Mos bje pres, se kanë bo me plan, ishin ke dhoma, ishin ke dhoma... Tani në mëngjes, sa do në madushun, e më pse më ke kalë që natë, se më spionove. Do i kështë tash, të kemi natë ty e të spionoj ty. E, tani... Ti nuk tregove emra, realisht më. Po dakord, më dakord. Po Sepse ti the, ti, gjë, ti, ti the për krevatin, ja tregove, i tregove organin. Eriku ndërkohë të akuzoi ty, sikur e kishte vjedh ti. Bravo. Qa i the ati? Igor e skile një pa atë tjetrës. Spurdhja. Spurdhja. Si që kene me për spordhja. O, Livi, hajde. Po jo qa, do ta morë Është skema, vllai. Po, okej, si dele për para. Tani do pimë e kafen apo? Do pim kafe Ilir? Kafen e mëngjesit? Hajde me zemrën të atit ti. Dhe me na kishin gjaku që në mëngjes me... Po, mirë. Dhe që është nominime do të kapë, kjo Allah. Po me mua kapë është tash kot. Ndërkohë shko çfarë më kanë dalë, valla. E shkon emri këtu që ka stine? Po. E kam këtu unë i lirë, e gri, e kanë grisur të dy se këta e bën, ky edhe ky. Ë si e ka ky? Më gjatë. Eugene, vendos mikrofonin. Eugene dhe ky bre si e ka Krisi, që iku? Po jo bre Kejsi ajo tjetri se harroj emrin aty. Ah, Angelo. Bravo. Ai po atëre që edhe ky. Tani janë këta të dy. E morën, e emrin tim e ka dhënë në kryeferi postën ngritja, që do të ngrim do. Pa lidhje, kafen oh. ma mbushën me kokra kafe ekspresi, kafen turke, edhe një mizë të ngosë. Dun me nxjerr nga vetja. Nuk them asgjë. Dun me nxjerr nga vetja. Rregullo mikrofonin. Ja, biri nënës. Të shej të më spionove, thot, pa lidhje. Në rregull je. Ndërkohë që ajo mori vesh sikur e e E morë ty. e E di se unë isha në brendësi të muhabetit.